Ets tranquillo, mi citet, mi merg mi limonata, ni Coca-Cola, n-ai să mi pi, tranquil. Aș tot, popolo kosovaro. Po po atë këthejmë valojnë, najnë rruga mo, najnë, ta shesh. O që nëse nuk vjen më autobuse, nuk është më rrugë për me kajtë ju. Jo, a? Jo. Vjeti në kanë kurioz, se sa ka me zgjatë për parim rama sheshin e këshyre në që ka bua e sot. Ata ka marrë menja në erë që ndrëm që kime ecë mi disë asfaltit. Vizë bardhë, në fakt s'ka vijat bardhë asë kë kam fshi, vishë në ashtë e banaj test për parimi edhe me këto vijat e bardhë të fshine. Pas këmi mu ljodhë, të ecë në përshesh, shesh sa dush. Po po atë këthejmë valojnë, najnë rruga mo, najnë, ta shesh. E po pra irë dha diri të rejthi me flamur për mi u tregu që sheshin për parime, ka pru diri të rejthi me flamur. Tash, qytetarë pësha që jënë të ejtë shlirë, s'pja unin hitë, s'potuten, ka pak potuten për jo, edhe në pëtu me provu se që shështi ta pavetura për bëjnë ajtë trep që sa ide edhe pse po lëdhëshe, me ejtë të nkitë shesh tash. Dhe zuja ka kanë të prit në stacion, o që nëse nuk vje më autobuse. Po shesh që truk. Të më konë që ke rrug tash është shesh, nuk është më rrug për me kajtë ju. Jo, jo. E të në mi. Ti të në mi. A vuna me avuni pike? Shë, shë, më në kolushë. Shë qërpi ju për qëmë, bile. Po arë mërë këtë, vishë blokë kemi janë të e bo. Po tu që ka më me konë keqa? Po shë zëgëtën për puë, për puë. E qa i kështë thamë për parim ramës pra? Po parim mi, mirë për dhe, sa më është puna që në ku të dhe që shdojtë mërësi, se a përshë lukë e ka bo atje sheshin s'kanë kërë rinjë një vishë për personalet vete e ka qilë. E po tu që tash ka më vështërsu ma shumë trafiku a? Ma shtirë. Një tjetër testi për parim ramës. Sheshe. E kom taku një njerë shumë veçantë, mu po më doke të veçantë, kë ka prej Italisë, pas ka arme jetu në Kosovë, edhe më përdu me vetë se qysh për i doke të sheshe që rruga që o këthim shesh. Qysh për doke të rruga, dhe më thot ash nuk është rrugë, po është shesh. Po, tash po më pëlqen ma shumë, se është shesh, mundesh me ecë familiarisht. Pa? Me ecë tranquillo, me qytet, me merë një limonata, një Coca-Cola, në i sen me pi, tranquil, erë pa rruga është shumë ma e bukur, pse mundesh me qytet ma e mirë, ma dashuri me familjarë, erë do këtë ma simpatik. Qëka ka lidhë me Kosovë, mëse kjo arë me jetu në Kosovë? Ba, Kosovë po pëlqen shumë, se është qyteti jemja, është qyteti u jem lindë, erë 32 vjetë jem sumë pa Kosovës, erë kam qef shumë Kosovë për temë, erë qytetarë të mi, ashtu të i popolo Kosovaro është jemja, erë kam qef shumë qytetarë të mi, erë kam shumë respekt për Kosovën temë. E pëse nuk je kanë që 32 vjetë në Kosovë? Va, bënë e samë jemi lindë në Itali, erë para 32 vjetë jemi arlë në Kosovës, nuk di e arlë ashtu të vala ko. A kime dalë ma shpesh me oshë ti ta shën shesh? Po, ba, vala faliminderis ti që në ka folë erë më kam pa, ta shë mundesh me shko me dalë pak ma shlirë. Ki mu kënaqë? Jemi kënaqë. A për ju thu që në tarve në i thetë? Po, për që ka qytetarë Prishtinë Ali, Prishtinë Alisë, për Idrizi, Iseni, Polapetë, shkoni ma shpet, dalin në qytetë, e reboni një gjirë, është shumë bukur, ve lo garantisë ko i jo, respekt të voj. Faleminderit shumë. Nja 3 ditë është që këshesh test, të më thonë përparimi me këto teste që të në hapru, të provojmë apo bohet, apo bohet shesh, a po me të rrugë që kondrësat?